Në Tryezën e organizuar nga Instituti EPIK që pati për fokus tre vjetorin e fillimit të zbatimit të marrëveshjes së stabilizim asocimit, Kryeministri Ramush Haradinaj tha se Kosova është e fokusuar në zbatimin e plotë të MSA-s, duke shtuar se pamundësia për të lëviz lirshëm është një plagë mbetur në marrëdhëniet Kosovë-BE. Ne kemi tani të përpjeshtu me zbatimin e MSA-s të ndamë si era 1 dhe era 2, janë disa vështësi kohët e fundit të ndërlidhura edhe me dialogën edhe me proceset tjera që kanë ndodhë. Me gjitha te ju siguroj që qeveria e Kosovës pra nuk e ka hekë fokusit në zbatimin e MSA-s. Kosova nuk eksporton më asë refugjat, asë krim. Po ashtu një plagë e mbetur në marrëdhëniet Kosovë-BE është pamundësia qytetarëve të Kosovës me lëviz lirshëm. Shefja zyrës së BE-s në Kosovë, Natalia Apostolova, vlerësoi se vendosja taksës 100% ndaj produkteve serbe ka shkaktuar vështirësi në zbatim të MSA-s. Tarifa 100% nuk është vetëm shkelje ceftas, por e njëjta bie ndesh edhe me MSA-n. BE është partneri Kosovës dhe këto barriera do të adopsojnë rrugën konkuruese për ekonomi dhe e bëjnë një vend më pak atraktiv për tregti. MSA nuk sjell vetëm përfitime, por sjell edhe përgjegjësi. Për shembull, sot 3 vjet që kur MSA-ja ka hyrë në fushi, afat i kohor për të caktuar inventarin e ndihmës shtetërore sapo ka kaluar. Fatkeqësisht ka pasur progres të pakt në këtë drejtim dhe i bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës të përparojë në këtë angazhim. Kosova është zotuar edhe në gjëra të tjera të rëndësishme. Ne jemi të zhgënjur që lidershipi i Kosovës e merr këtë asistencë në mënyrë të lehtë. Qëndrimi i BE-s është kundër tarifave. E kuptojmë idenë sa të dhimbshme janë disa masa tregtare nga ana e Serbisë, por i bëjmë thirrje qeverisë të rishqyrtoj tarifën 100%, të shikoj një pasyrë më të gjerë që është finalizimi i dialogut. Ndaj vërejtjeve të shefës së zyrës së BE-s në Kosovë, reagoi Kryeministri Ramush Haradinaj duke e akuzuar përfaqësuesen e lartë të BE-s Frederika Mogherini për devijim të procesit të dialogut. Unë bëna shumë kujdes mos me thonë cilat janë vështërsit, pse ndoshta dhe agenda evropiane e ka pengesa mu zbatu, po një vështërsit madhe kemi nga komisionerja Mogherini pra për faktin se ka deviju dialogun në ndrim teritorë dhe nga ka shkaktu trauma politike të mbranshme dhe në janë. E fatkesisht një pjesë energjis time edhe të qeveris time është dashtë me shkue me kundërshtu një temë si kjo. Ndërsa, ambasadorja Finlandës në Kosovë tha se marrëveshja e stabilizim asocimit e ka bërë Kosovën një shoqëri më transparente. BE-ja e ka ofruar MSA-n dhe tani është koha të zbatohet ajo, jo për ne, por për kosovarët. Të gjithë këtu shpresojnë më të mirën për fëmijët e tyre dhe MSA-ja ndihmon në krijimin e një shoqërie të barabartë, transparente dhe më të mirë. Finlanda dhe shtetet tjera të BE-s do t'ju mbështesin në këtë rrugëtim. Nga Instituti EPIK njohësi procesit të integrimit evropian dhe Mushasha vlerësoi se prej hyrjes në fuqi të MSA-s është rritur për krahja dhe asistenca financiare e BE-s për zbatim të kësaj marrëveshjeje. Në këtë tryezë u diskutua edhe për lëvizjen e lirë të kosovarëve. Shefja zyrës së BE-s në Kosovë, Natalia Apostolova, përgëzoi Kosovën për përmbushjen e kritereve, duke shtuar se procesi nuk është automatik, por kërkon kohë për t'u finalizuar. Bashkimi Evropian është zotuar që lëvizja e lirë do të jetë prioritet. Nuk është proces automatik, duhet të bëhem përpjekje. Kosova ka bërë përpjekje e përgëzoi Kosovën në fushën e sundimit të ligjit, korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kosova ka bërë progres dhe është në rrugë të mirë. Vota e rikonfirmuar nga Parlamenti Evropian është dëshmi që ju keni ecur përpara. Deputetët e Parlamentit Evropian të njëjtën në javën e kaluar votuan me 331 vota për, 126 kundër dhe 12 abstenime mandatin për fillimin e trialogut për liberalizimin e vizave për Kosovën.